Me përjashtim të sfidës Partizani Kuksi që luhet të hënën, të dielën do të jenë 4 sfida të vlefshme për javën e 10 të Superligës. Në Gjirokastër do të debutoj në kryet e Tiranës trajneri Julian Hamataj, që për koincidencë e sezonin e kaluar u larguan nga drejtuesi Gjirokastrit me motivin se kishte toleruar në favor të Bardhebluve. Pas largimit të Memës, pritet me interes si formacione që do të hidhet në fush, ashtu edhe rezultati i takimit. 24 herë kampionet e vendit vinë pas disfatës me Bylisin. Ndërkohë Vllaznia do të luajë në transfertën e Laçit një sfidë mjaft delikate. Shkodranë gjenden në vendin e tretë edhe në ndeshjen e fundit fituan ndaj Flamurtarit, por këtë herë duhet të bëjnë pa futbolistët Hygor dhe Gligorov. Me Laçin do të jetë një ndeshje e vështirë sepse dy skuadrave i duhen pikët. Nuk kemi diferenca me ta, por pas ndërrimit të trajnerit Laçi po rritet nga ndeshje në ndeshje. Lojtarët tanë do të japin maksimumin pasi ekipi kundërshtar ka mjaft lojtarë me mjaft cilësi dhe këtë e treguan edhe në pjesëmarrjen e Europa League. Me shumë interes pritet edhe sfida mes Bylisit edhe Teutës, dy ekipe që renditen respektivisht në vendin e dytë edhe të katërt. Ndeshja e fundit e ditës së diel, që do të luhet në orën 16, do të jetë ajo mes Flamurtarit dhe Skënderbeut. Vlonjatët aktualisht janë pa trajner dhe renditën të fundit me vetëm 2 pikë, ndërsa Korçarët vinë pas humbjes me Partizanin.